Nderuar televizionistë, përshëndetje, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Kryeministri i vendit Edi Rama në një bashkëbisedime qytetare gjatë rubrikës Sy më sy ka ironizuar kontratën lobuese të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara, duke e cilësuar atë si një kontratë patriotike të financuar nga patriotë shpikur. Ai ka ngritur dyshime mbi arsyet e kontratës dhe ka pyetur përse ishin shpenzuar $6 milion për të pastruar damkën e korrupsionit. Kryeministri Edi Rama ka diskutuar për kontratën lobuese të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara gjatë një bashkëbisedimi me qytetarët në rubrikën e njohur Sy më sy. Në këtë bisedë ai ka ironizuar ashpër përgjigjen e dhënë nga demokratët për financuesit e kontratës, duke thënë se ata janë të pashpjeguar dhe se në fakt financuesit patriot që janë përmendur nuk ekzistojnë. Një kontratë patriotike. Janë mbledhur disa patriotë që nuk e dim kush janë, nuk dihet kush janë, sepse nuk janë në fakt prioritetës, edhe kanë grumbulluar $6 milion për të pastruar damkën nga balli i bufit të Knetës, damkën e Shteteve të Bashkuara për korrupsion madhor dhe minim të demokracisë. Rama ka theksuar se kontrata e lobimit në vlerën e $6 milion ngres shumë pyetje, duke pyetur pse u nevojitën kaq shumë para për të pastruar një damkë që sipas tij ishte shpallur prej një komploti të sajuar mes tij dhe George Sorosit. Po pse duheshin këto $6 milion për këtë damkë, nëse kjo damkë ishte damka e një komploti të Sorosit me mua dhe duke shfrytzuar vulën e Shteteve të Bashkuara, pse duhej kjo kontratë, pse duheshin këto $6 milion për të vënë në vend një padrejtësi kaq të madhe që u tha se do vijej sapo të vinte në pushtet presidenti Donald Trump. Rama nuk ka kursyer asnjë tjetër personazh të njohur të fushatës amerikane, strategun Chris LaCivita, i cili është i përfshirë në këtë çështje, duke e përshkruar atë si pjesë të zjarrit patriotik. Ai ka aluduar për mundësinë që LaCivita të jetë vetëm një tjetër pjesë e një strategjie që sipas tij ka për qëllim të pastrojë imazhin e opozitës. $6 milion ku pjesë e zjarrit patriotik është edhe sjellja e Latifit në Tiranë për t'i vënë kapelen bufit në kokë. Domethënë, për të vënë një kapele në kokë të duket si Trumpi, por versioni më qesharak i mundshëm, Latifi ka marrë pjesën e tij në ato $6 milion. Ky reagim i Ramës vjen pas një periudhe të tensionuar politike ku kontrata lobuese e PD-s ka qenë një diskutim i nxehtë, ndërsa akuzat për korrupsion në lidhje me aktorët e jashtëm kanë qenë në qendër të sulmeve nga opozita. Institucionet ligjzbatuese kanë rritur vëmendjen ndaj hetimeve për krimet zgjedhore. Kryekomisioneri Ilirian Celibashi konfirmoi se në ditët në vijim do të bëjnë publike të dhëna konkrete mbi këto hetime. Sa i përket kontratës lobuese të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai sqaroi se Partia Demokratike ka ende kohë për të dorëzuar në KQZ dhe se ky institucion nuk ka detyrime që ta kërkojë dokumentin në fjalë. Institucionet përgjegjëse për zbatimin e ligjit kanë rritur ndjeshëm funksionin ndaj hetimeve që lidhen me krimet zgjedhore. Në një deklaratë për media, kryekomisioneri Ilirian Celibashi theksoi se pritet që në ditët në vijim të bëhet publike informacione të rëndësishme që lidhen me raste të dyshuara të shkeljeve në procesin zgjedhor. Për çështjet që lidhen me hetimin penal janë përgjegjës dhe ata e din shumë mirë qoftë SPAK që prokuroria e përgjithshme për të dhënë informacione. Kam përshtypjen që nga dhënë mjaftueshëm informacion për sa mund të japin në lidhje me hetimin e veprave penale në fushën e zgjedhjeve. Ndoshta në ditën e vijim mund të ketë informacione më konkrete dhe më të detajuara, por qarta si duket që ka vëmendje të shtuar në lidhje me këtë problematikë. Dhe kjo është gjë e mirë, pozitive, mendoj unë. Ndërsa ajo përgjigj interesimit të gazetarëve mbi kontratën lobimit Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara, Celibashi sqaroi se subjekti politik në fjalë ka ende kohë për të dorëzuar dokumentacionin përkatës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Këtë subjekt, por edhe për çdo subjekt tjetër që të depozitojnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në këtë moment dokumente të cilët tregojnë mbi të ardhurat dhe shpenzimet e tyre si subjekt zgjedhor. Që do të thotë ne nuk e kemi këtë kontratë dhe nuk kemi asnjë lloj detyrimi tej spekulimeve që bën dikush për t'ia kërkuar Partisë Demokratike në këtë moment.
kanë afat, sikur se thash, deri në 60 ditë përpara pas shpalljes rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve. Në momentin që do ta kemi këtë kontratë, do të japim dhe gjykimin dhe vlerësimin ton për këtë dokument. Në lidhje me një tjetër aspekt, procesit zgjedhor, cili bashkë u ndal edhe të shpërndarja e fletëve të votimit për qytetarët shqiptar që jetojnë jashtë vendit. Ai e vlerësoi pozitivisht këtë proces, duke theksuar se angazhimi i institucioneve përgjegjëse ka garantuar një funksionim të rregullt dhe të drejtë për këtë kategori votuesish. Procesi i shpërndarjes dhe i dorëzimit të fletëve votimit është duke shkuar relativisht mirë. Nuk kemi probleme të mëdha në gjykimin dhe vlerësimin tim. Edhe nga raportimet që marrin nga partitë politike, rastet janë sporadike, nuk kemi një sistem i cili po dështon. Kemi një sistem i cili funksionon, por ka probleme. Një konflikt i nisur në një lokal në zonën e Alidemit ka degeneruar në përplasje pranë zyrës elektorale të Partisë Social-Demokrate. Policia ka shpadur në kërkim 2 persona, ndërsa në vendngjarje janë gjetur fishek të paplasur. Një incident me përplasje fizike dhe tension ka ndodhur këtë të hënë në rrugën Alidemi në Tiranë, ku disa persona janë përfshirë në një sherr që ka përfunduar pranë zonës elektorale të Partisë Social-Demokrate. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 14 dhe sipas policisë sherri ka nisur më parë në një lokal të zonës por të kulmuar më pas pranë goditës së fushatës. Burimet nga grupi hetimor bën me dije se 2 persona të dyshuar për përfshirje aktive në këtë incident janë Arjan Telhallari dhe djali i tij, të cilët janë tashmë të shpadur në kërkim. Sipas dëshmive dhe hetimeve paraprake, konflikti ka nisur si debat personal mes 2 të rinjve, por është përshkallëzuar kur Telhallari dhe djali i tij kanë shkuar pranë zyrës së PSD-s për të kërkuar njërin prej të rinjve të përfshirë. Forca të shumta policie kanë mbritur në vendngjarje me një herë pas sinjalizimeve për të shtëna me armë. Nga kqyrja e vendit të ngjarjes nuk rezultoi ndaj përdorur armë zjarri, por janë gjetur 2 fishek të paplasur në një distancë prej disa metrash nga godina. Dyshohet se ato i kanë rënë gjatë përplasjes Telhallarit, i cili sipas burimeve të hetimit ka qenë i armatosur. Gjithashtu është konstatuar dëmtimi i xhamit të zyrës me sende të forta, ndërkohë grupi hetimor provon marrjen në pyetje të personave të pranishëm në vendngjarje dhe ka sekuestruar pamjet filmike nga kamerat e sigurisë për të sqaruar të plot dinamikën. Policia ka rrethuar zonën dhe është në kërkim të autorëve për të vënë në vend përgjegjësinë ligjore. Ecime të tjera informacione. Pas 7 vitesh hetimesh, prokuroria e Korçës ka zbuluar se Antonio Karafili nuk u vetvra, por u vra mizorisht dhe më pas u inskenua gjithçka si të ishte vetvrasje. Kryesorët e dyshuar janë Kejsi Spahillari, ish dashura i tij, dhe Recep Vathi, me të cilin ajo kishte një lidhje të fshehtë. Spahillari ndodhet aktualisht në Kanada dhe ndaj saj është lëshuar masa e sigurisë arrest me burg në mungesë. Pas gati 7 vitesh të mbushura me dyshime dhe kërkesa për zbardhje në së vërtetës, prokuroria e Korçës ka konfirmuar se vdekja e 18 vjeçarit Antonio Karafili në Voskopoj nuk ka qenë një akt vetvrasje, siç u supozua fillimisht. Sipas hetimeve të reja, i riu u vra dhe më pas u var në një pemë për të maskuar ngjarjen si vetvrasje. Ngjarja tronditëse ndodhi në 14 qershor 2018, kur Antonio i gjeti varur në një zonë pyjore, pak orë pasi ishte takuar me të dashurën e tij të atëhershme, Kejsi Spahillari. Kjo e fundit, në dëshminë e parë, pretendoi se ishin ndarë pas një debati dhe nuk dinte asgjë më shumë. Por nëna e viktimës, Mimoza Karafili, nuk e besoi kurrë këtë version dhe i kërkoi drejtësisë një hetim të plot. Pas rivlerësimit të fakteve dhe mbledhjes së të dhënave të reja, hetuesit arritën në përfundimin se Karafili ishte mbytur me çarçaf nga Kejsi Spahillari dhe Recep Vathi, një i ri me të cilën Spahillari mbante një lidhje të fshehtë. Më pas, dyshja kishin manipuluar skenën për të krijuar pamjen e një vetvrasje. Pas ngjarjes, Spahillari emigroi në Kanada, ndërsa Vathi kreu vetvrasje në gusht të vitit 2024. Prokuroria ka kërkuar masën e sigurisë arrest me burg në mungesë për Spahillarin, e cila tani përballet me akuzën për vrasje me dashje në bashkëpunim. Autoritetet shqiptare pritet të nisin procedurat për lëshimin në një urdhër arresti ndërkombëtar dhe kërkesën për ekstradimin e saj. Nga ana tjetër, nëna e Kejsit ka mohuar çdo përfshirje të vajzës së saj në krim dhe ka kërkuar hetim të drejtë dhe të pantikuar nga sajesa, siç e ka cilësuar ajo akuzat.
Apeli i posaçëm antikorrupsion ka vendosur të mos ndryshojë masën e sigurisë për ish gjyqtaren Pajtime Fetahu duke rrëzuar kërkesën e saj për lirim nga paraburgimi. Fetahu kishte argumentuar se vuante nga probleme shëndetësore, por kjo nuk u konsiderua e mjaftueshme nga trupa gjykuese. Ajo akuzohet për përfshirje në dy çështje të bujshme të hetuara nga SPAK, siç është dosja Çopja dhe ajo që lidhet me Suel Çelën. Gjykata e apelit posaçëm antikorrupsion ka lënë në fuqi masën e arrestit me burg ndaj ish-gjyqtares Elbasanit Pajtime Fetahu duke hedhur poshtë kërkesën e saj për të dalë nga qelia për shkak të gjendjes shëndetësore. Vendimi i kësaj të martë konfirmoi qëndrimin e mëparshëm të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Fetahu mbahet aktualisht në paraburgim në Pojsk dhe është subjekt i dy çështjeve të ndara, të ndjekura nga SPAK, dosja Çopja dhe ajo e grupit të Suel Çelës. Për çështjen e parë, autoritetet kishin vendosur më herët masën e arrest shtëpie, por me dosjen e dytë, që ka në qendër aktivitetin e një grupi të strukturuar kriminal, gjykata caktoi arrest me burg. Sipas akuzës së ngritur nga SPAK, Fetahu dyshohet se ka ndërhyrë në mënyrë të palishme në proceset gjyqësore për të ndihmuar anëtarët e grupit të Suel Çelës, duke ulur dënimin ose ndikuar te kolegët për vendosjen e masave më të lehta sigurie. Pavarësisht pretendimeve të saj për probleme shëndetësore, gjykata vlerësoi se rrethanat e çështjes dhe graviteti i akuzave nuk justifikojnë ndryshimin e masës së sigurisë. Prokuroria e posaçme pritet të vijojë hetimet për të ardhur tërësisht rolin e gjyqtares në këtë rrjet të dyshuar ndërhyrjesh dhe favorizimesh në drejtësi. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka vendosur të kalojë për gjykim dosjen penale në ngarkim të avokatit Radovan Çela, i përfshirë në hetimet për çështjen e njohur si Toyota Yaris. Ai akuzohet nga SPAK për korrupsion dhe ushtrim ndikimit palishëm ndaj funksionarëve të drejtësisë. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka marrë vendimin për të kaluar në gjykim çështjen penale që rëndon mbi avokatin Radovan Çela, i cili akuzohet për përfshirje në aferën Toyota Yaris. Prokuroria e posaçme ka ngritur ndaj tij akuza për korrupsion aktiv dhe ushtrim të ndikimit palishëm ndaj funksionarëve të drejtësisë. Radovan Çela, i cili u vetërzua disa javë më parë, dyshohet se ka ndërmarrë veprime për të ndikuar në një vendimmarrje gjyqësore me qëllim lehtësimin e pozitës ligjore të një akuzuari në çështje që tronditi vendin në 2018, sekuestrimin e 3.4 milionë eurove në 2 automjete Toyota Yaris në portin e Durrësit. Në seancën e fundit, avokati mbrojtës i Çelës paraqiti kërkesën për zhvillimin e gjykimit të shkurtuar, duke shpresuar për një dënim më të lehtësuar në rast fajësie. Vendimi për këtë kërkesë pritet të jepet nga trupa gjykuese në 12 maj. Ky zhvillim vjen në një moment kur SPAK po përmbyll hetimet për disa të përfshirë në këtë dosje, duke përfshirë edhe ish prokurorin e Vlorës, Aurel Zarka. Prokurori Klodian Brau ka kërkuar për Zarkën një dënim me 4.6 vite burg, që nëse miratohet gjykimi i shkurtuar mund të reduktohet në 1/3. Hetimet ndaj të pandeurve janë mbështetur kryesisht në të dhënat e siguruara nga aplikacioni enkriptuar Sky SC, i cili u dekriptua nga autoritet franceze dhe vuri në dispozicion të drejtësisë shqiptare komunikime të rëndësishme mes të cilave dhe ato që lidhen me rastin Toyota Yaris. Mark Samson, 23 vjeçari që akuzohet për vrasjen brutale të studentes shqiptare Ilaria Sula në Itali, ka rrëfyer versionin e tij të ngjarjes në një letër dërguar prokurorisë së Romës. Ai përshkruan momentet e fundit të jetës së vajzës, motivet që çuan në krim dhe përpjekjet për të zhdukur trupin. Një letër rënqethëse e dërguar nga i dyshuari për një nga ngjarjet më të rënda të këtij viti në Itali ka dalë në dritë. Mark Samson, 23 vjeçari i cili akuzohet për vrasjen me dashje të studentes shqiptare Ilaria Sula, ka vendosur të shpreh versionin e tij të asaj se çfarë ndodhi natën e 25 marsit në shtëpinë e familjes së tij në Rom. Në dokumentin e bërë publik nga mediat italiane, Samson ofen se gjatë mbrëmjes kishte debatuar për marrëdhënien e tyre, duke përmendur se ishte ndjerë i lodhur nga pasiguria dhe nga dyshimet për sjelljen e vajzës, e cila sipas tij kërkonte të lidhej me të tjerë. Nga ora 22:15 deri në mesnatë folëm gjatë për marrëdhënien tonë. Ishte një mbrëmje me tension, e shkruan ai. Pasi e goditi me thik mëngjesin e 26 marsit, ai përshkruan se si e mbështolli trupin e vajzës me një valicë të madhe dhe tentoi ta zhdukte duke e hedhur në një porrua në një zonë të pyllëzuar pranë Romës. Një detaj që tronditi hetuesit ishte fakti se me trupin në bagazhin e makinës, Samson daloi për të blerë cigare dhe një çakmak para se të vijonte drejt vendit ku e braktisi valicën. Ky rrëfimi i vonuar përforcon akuzat e ngritura ndaj tij, vrasje me dashje dhe fshehje e trupit të viktimës. Nga hetimet e deri tanishme rezulton se ngjarja nuk ishte një moment impulsiv,
motiv për një krim i kryer me vetdije të plotë. Ndërkohë, autoritetet italiane vijojnë hetimet për zbardhur tërësisht rrethanat dhe për të kuptuar nëse pas këtij krimi fshihet një sjellje përsëritur dhune apo patologji e thellë psikologjike. Policia e Durrësit dhe Tiranës ka goditur 2 raste të veprimtarisë kriminale duke arrestuar 2 persona me precedent penal të ndryshëm. Njëri prej tyre akuzohet për tentativë grabitje ndaj turistëve italian, ndërsa tjetri për disa raste vjedhjesh në kryeqytet. Një 18 vjeçar, Doriana Bazi, është vënë në prangat e policisë së Durrësit i dyshuar për tentativë grabitje me dhunë ndaj 3 turistëve italianë në lagjen 13 të qytetit bregdetar. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit duke alarmuar komunitetin dhe turistët që frekuentojnë zonën. Nga hetimet paraprake rezultoi se riu ka qenë i përfshirë dhe në 2 raste të tjera vjedhje, në datë 27 dhe 28 prill, ku ka thyrë xhamat e automjeteve për të marrë sende personale. Gjatë kontrollit në banesën e tij, policia ka sekuestruar municion luftarak dhe objekte të dyshuara si të vjedhura. Një shtetas tjetër është proceduar penalisht në gjendje të lirë për mos kallëzim krimi. Ndërkohë, edhe në Tiranë, policia ka ndaluar një 30 vjeçar me precedent penal i cili dyshohet për të paktën 6 raste vjedhjesh dhe tentativash. Ai akuzohet për grabitje të 3 aparateve celular, një shumë parash, një monopatin dhe sende të tjera nga një market, si dhe për 2 raste të dështuara në biznese të ndryshme të qytetit. Gjatë arrestimit i është gjetur një telefon i dyshuar si i vjedhur. Në të 2 rastet hetimet po vijojnë për qëllime dokumentimit të plotë të veprimtarisë të dyshuar kriminale dhe identifikimin e bashkëpunëtorëve të mundshëm. Do të ecim me të tjera informacione, do të kalojmë në zhvillimet nga rajoni. Për të tretën herë radhazi, deputetët e Parlamentit të Kosovës nuk arritën të zgjedhin kryetarin e kuvendit duke zgjatur krizën institucionale të pasgjedhjeve të 9 shkurtit. Kandidatura e Albulena Xhiut nga vetvendosja nuk mori votat e mjaftueshme, ndërsa mungesa e disa deputetëve të partisë së saj ndikoi në rezultatin final. Parlamenti i Kosovës ka dështuar për herë të tetë të martën më 29 prill 2025 të zgjedhë kryetarin e ri të kuvendit, duke mos arritur ende të konstituohet plotësisht pas zgjedhjeve të mbajtura më 9 shkurt. Kandidatja e lëvizjes vetvendosje, Albulena Xhiu, mori vetëm 54 vota pro, ndërkohë që 44 deputet votuan kundër dhe 3 abstenuan. Mungesa e disa deputetëve të lëvizjes vetvendosje në sallë ndikoi drejt për drejt në dështimin e votimit, pasi në seancat e mëparshme ajo kishte arritur të sigurojë 57 vota. Përplasjet politike mes mazhorancës dhe opozitës po e zvarisin procesin e konstituimit të organit ligjvënës. Deri tani, kuvendi ka miratuar vetëm 2 nga pikat e rendit të ditës, verifikimin e mandateve dhe betimin e deputetëve, ndërsa zgjedhja e kryetarit mbetet pengesa kryesore. Partitë opozitare, si PD-k dhe AK, kanë kundërshtuar kandidaturën e Xhiut duke e cilësuar si përçarse, ndërsa LDK ka bërë të ditur se nuk do të mbështesë asnjë kandidat të propozuar nga vetvendosje. Seanca e ardhshme pritet të zhvillohet të enjte në orën 10, por ende nuk ka shenja kompromisi që mund të çojnë drejt zgjidhjes së ngërçit institucional. Komisionerja për zgjerim në Bashkimin Evropian Marta Kos ka deklaruar se pa një marrëveshje për normalizimin e plotë të marrëdhënieve me Serbinë, Kosova nuk mund të marrë statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian. Në një intervistë për Radion Europa e Lirë, ajo bëri të ditur se qeveria e ardhshme e Kosovës duhet të tregojë për kushtim për përmbushjen e kushteve që lidhen me sundimin e ligjit, stabilitetin dhe marrëdhëniet ndërshtetërore. Procesi i integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian mbetet i kushtëzuar me normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Komisionerja për zgjerim në Bashkimin Evropian, Marta Kos, në një intervistë për Radion Evropa e Lirë, theksoi se dialogu ndërmjet 2 vendeve duhet të rifillojë dhe të çojë në rezultate konkrete, në mënyrë që Kosova të mund të avancojë drejt marrjes së statusit të vendit kandidat. Ajo theksoi se qeveria e re në Prishtinë duhet të tregojë vullnet dhe kapacitet për të përmbushur disa parakushte të qarta, që përfshin zbatimin e sundimit të ligjit, respektimin e të drejtave të njerëzit, si dhe adresimin e situatës në veriun e vendit, ku tensionet ndëretnike kanë mbetur të larta. Sa i takon masave ndëshkuese të vendosura nga Bashkimi Evropian pas ngjarjeve në veri, komisionerja Kos u shpreh se ato nuk janë tërhequr ende, për shkak të mungesës së dakordësisë midis vendeve anëtare të Unionit.
Sipas saj, aktualisht ekziston një perceptim se Kosova nuk ka ndërmarrë mjaft hapa të qarta dhe të matshme drejt tensionimit të situatës në komunat me shumicë serbe në veri të vendit. Që prej shtatorit të vitit 2023, në Bruksel nuk është zhvilluar asnjë takim në nivel të lartë politik mes liderëve të Kosovës dhe Serbisë. Kontakti i vetëm i mbetur është ai në nivel teknik përmes kryenegociatorëve, gjë që tregon ngecjen serioze të procesit të dialogut. Në përfundim të intervistës, Kosu shpreh se Bashkimi Evropian mbetet angazhuar për integrimin e Ballkanit Perëndimor, por progresi i secilit vend varet nga përmbushja e detyrimeve dhe angazhimi i sinqert për stabilitet dhe bashkëpunim rajonal. Do të kalojmë në zhvillimet nga bota. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky e ka cilësuar arpushimin e shpadhur nga Kremlini si një përpjekje tjetër për manipulim nga Vladimir Putin. Arpushimi i përkohshëm pritet të zgjasë nga 8 deri në 10 maj në nder të 80 vjetorit të fitores në luftën e dytë botërore. Por Zelensky thotë se kjo është një përpjekje për të fituar qetësi për paradën, ndërsa luftimet rinisin më pas. Ai kërkon një arpushim të menjëhershëm, të plotë dhe pa kushte për të paktën 30 ditë. Presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelensky ka reaguar me dyshime dhe kritika të forta ndaj shpalljes së një armpushimi të përkohshëm nga presidenti rus Vladimir Putin, të cilin e cilësoi si një tjetër përpjekje manipulimi nga ana e Kremlinit. Sipas njoftimit zyrtar nga Moska, pauza e luftimeve do të nisë më 8 maj dhe do të zgjasë deri më 10 maj për të përkuar me përkujtimin e ditës së fitores në luftën e dytë botërore. Por Zelensky shprehet se kjo është një përpjekje për të siguruar qetësi gjatë paradës ushtarake që zhvillohet çdo vit në Rusi, ndërkohë që luftimet mund të rinisin menjëherë më pas. Ne nuk kemi kërkuar kurrë këtë luftë, por jemi të gatshëm për paqe, paqe të vërtetë dhe të qëndrueshme, jo shfaqje për botën, tha ai në një postim në Telegram. Duke akuzuar Rusinë për manipulim të vazhdueshëm të opinionit ndërkombëtar dhe për përpjekje për të mashtruar aleatët perëndimor, Zelensky theksoi se ndalimi i përkohshëm i luftimeve nuk mjafton. Ai bëri thirrje për një armpushim real, të menjëhershëm dhe pa kushte, që të zgjasë të paktën një muaj, duke vënë në plan të parë jetën e njerëzve dhe jo interesat ceremoniale të Kremlinit. Partia Liberale doli fituese në zgjedhjet legjislative të Kanadas duke sinjalizuar një qëndrim të ashpër kundër përpjekjeve të presidentit amerikan Donald Trump për ndikim të zgjeruar në vend. Kryeministri i ri akuzoi Shtetet e Bashkuara të Amerikës për tradhti dhe paralajmëroi se Kanadaja nuk do të lejojë që të cënohet sovraniteti i saj. Fitoria e Mark Carney në zgjedhjet e fundit në Kanada ka shkaktuar reagime të forta ndërkombëtare, pasi lideri i Partisë Liberale nuk kurseu kritikat ndaj presidentit amerikan Donald Trump. Në një fjalim të zjarrt nga Ottawa, Carney e cilësoi qëndrimin e Shtetet e Bashkuara si tradhti dhe theksoi se marrëdhënia tradicionale mes dy vendeve ka përfunduar për shkak të përpjekjeve të Trump për të shtrirë ndikimin amerikan në tokat kanadeze. Presidenti amerikan kërkon burimet, ujin dhe tokën tonë, por nuk do t'i marrë kurrë, deklaroi kryeministri i ri, duke përshkruar krizën aktuale si një sfidë për sovranitetin e Kanadas. Megjithatë, ai u shpreh i gatshëm për një takim me Trump për të rishikuar marrëdhënie strategjike e ekonomike mes dy shteteve. Carney shtoi se nëse Shtetet e Bashkuara zgjedhin të izolohen nga ekonomia globale, atëherë Kanadaja është e gatshme të udhëheqë në bashkëpunim me partnerë të rinj nga Europa dhe Azia. Përkundër fitores elektorale, mbetet për t'u parë nëse Partia Liberale do të formojë një qeveri shumice apo pakice. Në një përpjekje për të zbutur ndikimin e tarifave tregtare, administrata e presidentit Donald Trump ka njoftuar masa mbështetëse për prodhuesit amerikan të makinave. Kompanitë që importojnë pjesë nga jashtë do të përfitojnë lehtësira fiskale, përfshirë përjashtime nga taksa të tjera dhe rimbursime të mundshme. Lëvizja vjen pas paralajmërimeve të industrisë së tarifave të reja, të cilët mund të ndikojnë ndjeshëm në çmimet dhe zinxhirin global të furnizimit. Administrata amerikane po bën hapa konkret për të ndihmuar industrinë vendase të automjeteve, e cila është goditur nga tarifat ndaj pjesëve të importuara. Sipas një deklarate zyrtare të sekretarit të tregtisë, Howard Lutnick, presidenti Trump po ndërton një partneritet strategjik me prodhuesit amerikan duke synuar jo vetëm të lehtësojë barën fiskale të kompanive, por edhe të ruajë vendet e punës për mijëra punëtor të kësaj industrie.
Masat e reja përfshin përjashtimin nga disa taksa shtesë, si ato për qelikun dhe aluminin, si dhe rimbursime të mundshme për kompanitë që kanë paguar tarifa të larta. Vendimi është një sinjal i qartë se administrata po shfaq fleksibilitet në qasje ndaj tarifave, në një kohë kur këto politika kanë krijuar paqartësi për bizneset dhe kanë rritur frikën për një ngadalësim ekonomik. Wall Street Journal raportoi se kjo lëvizje vjen përpara një vizite të presidentit në shtetin e Michiganit, ku ndodhen gjigantët e industrisë së makinave dhe më shumë se 1000 furnizues të mëdhenj të pjesëve. Ndërkohë, koalicionet e industrisë automobilistike kanë paralajmëruar se tarifa për 25% për pjesët e importuara mund të ndikojë direkt në rritjen e çmimeve për konsumatorët dhe uljen e shitjeve në tregun amerikan. Të nderuar teleshikues, do të njihemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për datën 30 prill do të ndikohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme, me kthjellime dhe vranësira të herpashershme. Nuk parashikohen rreshje shiu. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 10 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale pritet të arrijë deri në 24 gradë Celsius në zonat e ulta perëndimore. Era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi verilindor veriperëndimor me shpejtësi 5 deri 10 metër për sekond, ndërsa në zonat bregdetare mund të arrijë deri në 13 metër për sekond. Deti parashikohet me dallgëzim të ulët 2 deri në 3 ball. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 10 deri në 22 gradë Celsius. Kukës 9 deri në 21 gradë. Peshkopi 8 deri në 20 gradë Celsius. Tiranë 12 deri në 24 gradë. Durrës 13 deri në 24 gradë. Kavaj 12 deri në 23 gradë. Elbasan 11 deri në 23 gradë Celsius. Berat 11 deri në 24 gradë. Korç 8 deri në 19 gradë. Vlorë 14 deri në 22 gradë Celsius. Gjirokastër 13 deri në 24 gradë. Sarand 14 deri në 23 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 30 prill do të karakterizohet nga moti qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira të herpashershme. Nuk priten rreshje shiu. Temperatura minimale do të zbresë deri në 8 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 20 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi mesatare prej 4 deri 9 metër për sekond dhe her pas here në disa lugina, era do të fryjë deri në 12 metër për sekond. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica 8 deri në 20 gradë Celsius. Podujev 8 deri në 19 gradë. Skënderaj 8 deri në 18 gradë Celsius. Pej 9 deri në 20 gradë. Prishtinë 8 deri në 21 gradë Celsius. Gjakov 9 deri në 20 gradë. Malishev 9 deri në 19 gradë. Gjilan 8 deri në 20 gradë. Ferizaj 8 deri në 20 gradë Celsius. Kaçanik 9 deri në 19 gradë Celsius. Suharek 9 deri në 19 gradë. Prizren 9 deri në 20 gradë Celsius. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë do të takofshim në edicione të tjera.